kjo është tenan Janjeva këtu tradita se pej ngu shkonin pej babës djali për mërzanatin pej djali e që është shkonin dhe vëthën nas ma I mend babgjush jemi ka punu dhe baba jemi dhe unë e punoj ne këtu në fabrik kemi 12 inxhinierë të profileve të ndryshme punojmë pa ndërprerje me plot elan pa marrë parasysh që I kemi të ardhurat të vogla po thëmë të vogla në krahasim me institucionet tjera edhe fabrikat tjera Këmbana e kishës në qendër të Janjevës thërret besimtarët në lutje. Ata janë fare pak dhe me halle shumë.